Legjukat në lartë mënyrë një sot gjyqi i zyrtarëve të lartë të shërbimit sekret jugoslav UDB, Zdravko Mustaç dhe Josip Perković. Ata akuzohen për pjesëmarrje në vrasjen e emigrantit kroat Stjepan Gjurković në Myni më 1983-shin. Perković është ekstraduar në Gjermani nga janar, ndërsa Mustaç në prill të këtij viti. Gjermania ka kërkuar ekstradimin e tyre që prej vitit 2005. Kroacia ka ndryshuar ligjin e saj për të bllokuar ekstradimin vetëm pak ditë para se ta ndarsojë në Bashkimin Evropian në korrik të 2013-s, por në impresionin e Brukselit ajo ka kthyer mbrapsht ligjin në tetorin e vitit të shkuar.